kanë kaluar plot një vit nga një prej dasmave më të përfolura të showbizit shqiptar viteve të fundit. Po flasim për dasmën e Armina Mevlani dhe Shkëlqen Berishës, të cilët sot festojnë një vjetorin e martesës së tyre madhështore. Në të ditë të veçantë, padyshim që nuk ka munguar disa postime nga blogerja mjaft e njohur. Ajo ka vendosur të ripublikojë në rrjetet sociale disa pamje nga dasma e saj unike. Ju rikujtojmë se Armina Mevlani ka një marrëdhënie speciale me vjerin e saj, Zotin Sali Berisha.